Zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare, në fakt ju po e bëni rrugë zonja kryetare që kërkesat për interpelancë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, një pjesë e keni futur në syrtar dhe keni shkel çdo afat procedural për shqyrtimin e tyre. Nga ana tjetër, kërkesat për interpelancë me kryeministrin as nuk ja njoftoni seancës plenare. Keni detyrimin sipas rregullores kuvendit të njoftoni seancën plenare për çdo kërkesë për interpelancë që vjen. Dhe në përputhje të plot me rregulloren, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kërkuar një interpelancë urgjente që do duhet ishte pikë parë rendi ditës sot në këtë seancë me kryeministrin mbi ndërhyrjen skandaloze që ka bërë në lirinë e medias përmes presioneve për një televizion shtetror italian. Sigurisht që ju na informuat në konferencë kryetarës, dhe pse kjo është një çështje që nuk ka lidhje me konferencën e kryetarëve, sepse është përcaktim i rregullores që është kompetencë e kryetares kuvendit, që keni vendosur ta refuzoni. Dhe është e kuptueshme sa herë thirret për llogaridhënie Edi Rama, ju gjithë refuzoni sepse ai ju ka dhënë mesazhin që ka frikë të vinë në kuvend. Megjithatë, zonja kryetare, ju keni detyrimin që në përputhje me pikën 3.89 të rregullores, nëse jeni keni marrë vendimin për të mos pranuar interpelancën, si kërkues, unë nuk bie dakord me këtë vendim tuaj, dhe sigurisht ju keni kohën tuaj për të informuar seancën plenare, unë kam kohën time për të informuar seancën plenare, dhe do duhet jetë seanca plenare dhe jo arbitrariteti juaj, që vendos me votë nëse do të asgjësoj një mekanizëm kontrolli të opozitës ndaj pushtetit ekzekutiv. Unë e kuptoj që ju keni edhe frikë t'ia përmendni emrin Edi Ramës, po ju lutem frikrat tuaja mbajini për vete, kuvendi nuk ka frikë as ta thras dhe nuk do duhet këtë frikë as ta thras në interpelancë, as t'i kërkoj llogari, sikundër kryeministri nuk do duhet këtë frikë të vijë dhe t'jap llogari për çështje që lidhen me veprimtarinë e tij shtetërore. Mos më thoni që liria e medias dhe ndërhyrjet e kryeministrit në tagrin e tij si kryeministër nuk janë pjesë e veprimtarisë shtetërore të tij, sepse po ju kujtoj që për të njëjtën çështje, me të njëjtin objekt, një grup deputetësh në Senatin italian kanë thirrur në interpelancë kryeministren e Republikës së Italisë. Dhe të japi llogari për veprimtarinë e Edi Ramës, kryeministrit të Republikës së Italisë, dhe të mos jap llogari Edi Rama, kjo pastaj të kalon çdo lloj logjike normale njerëzore. Prandaj zonja kryetare, përputhje me pikën 3.89, s'pari njerë informoni seancën për mbërritjen e interpelancës, së dytin a jepni kohën për të sqaruar kërkesën për interpelancë. Edhe njëherë ju kam sqaruar në konferencën e kryetarëve, po ju risqaroj edhe njëherë, bazuar në enit 96 mbi interpelancat. Interpelancë është kërkesa me shkrim drejtuar kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose çdo antarit të tjetër të Këshillit Ministrave për të marrë shpjegime për motivet, synimet dhe qëndrimin e Këshillit Ministrave ose lidhur me aspekte të rëndësishme të veprimtarisë së tyre. Interpelanca i paraqitet kryetarit kuvendit, pra keni marrë përgjigje në konferencë kryetare që nuk mund pranohet sepse është në kundërshtim me nenin 96 kushtetutës. Zoti Çuçi. Faleminderit zonja kryetare. Tani në lidhje me këtë çështje, besoj se ne zauruam në seancën e kaluar, në ditën e hënë, ku u diskutua edhe kalendari për muajin në vazhdim, dhe atje u bë qartë edhe qëndrimi që ka mbajtur konferenca kryetarëve në lidhje me këtë çështje, edhe arsyet që pse ajo interpelancë nuk mund të mbahet dhe aq më tepër në mënyrë urgjente, sepse nuk është çështje për interpelancë sipas përcaktimeve që bën rregulloria e kuvendit, dhe aq më pak pastaj që është urgjente, ku vetë programi i RAJ-t nuk ka urgjencë, me që vetë e ka shtyrë edhe pjesën e dytë të emisionit. Kështu që në këto sqarime, edhe nga pikpamja procedurale, janë bërë në seancën e kaluar. Aty ka patur të gjithë hapësirën
edhe kryetari i grupit Partisë Demokratike për ta sqaruar qëndrimin e vet, që në mënyrë përmbajtësore e sqaroi ku mori fjalën për çështjen e ditës sonë, por nuk mbajti fjalën 10 minutën sa e ka rregulloria për të sqaruar qëndrimin e vet. Pra, është njoftuar në seancën e kaluar, është thënë qëndrimi i konferencës kryetare, është marrë vendimi nga ky parlament që nuk ka vend për një seancë të tillë, të paktën urgjente. Faleminderit. Zoti Bardhi, po. Zonja kryetare, besoj këtë e konfirmoni dhe ju, sepse nuk mund mashtrohet opinioni publik në një seancë që ka qenë publike. Spari seanca e SHN-s, seancë e dedikuar për zgjedhësit, që do të thotë nuk mund të zhvillohet asnjë interpelancë në seancën e posaçme parlamentare të dedikuar për zgjedhësit. Së dyti nuk ka patur asnjë informim, sepse nuk mund të ketë informim në atë seancë lidhur me kërkesën për interpelancë urgjente, sepse deri të hënën ora 2 është afati për depozituar kërkesat për interpelancë që futen si pikë rendi ditës në seancën e SHN-s. Së treti, nuk ka patur asnjë ftesë nga ana juaj dhe nuk mund kishte sipas rregullores parlamentit që brenda kohës që më garanton rregulloria e parlamentit, pika 3 e nenit 89 të rregullores së kuvendit, të jepja shpjegimet e mia mbi kërkesën për interpelancë në seancë plenare. Dhe së katërti është fakt i mirë njohur publik që nuk ka patur asnjë votim të seancës plenare që rrëzonte kërkesën për interpelancë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Unë gëzohem shumë që kolegu Çuçi citoi në mënyrë korrekte rregulloren, pra një të drejtën e kërkusit për ta parashtruar kërkesën në seancë plenare, ashtu siç fakt e përsëris për të 10-ën herë, thot pika 3 e nenit 89 të rregullores së kuvendit, por sigurisht refuzoi çdo shpjegim tjetër të dhënë, sepse nuk përputhet me realitetin dhe me atë që ka ndodhur në një seancë publike të hapur në transmetim live për gjithë opinionin publik, ku s'ka pasur as njoftim nga kryetari i kuvendit, as votim në seancë plenare dhe as një ftesë si pas procedurës parlamentare që unë të shpjegoj kërkesën për interpelancë. Ju jeni në të drejtën tuaj për të abuzuar me të drejtën kushtetuese të opozitës për kontroll parlamentar, por ne jemi në të drejtën tonë për të parashtruar për para seancës plenare dhe për para opinionit publik kërkesën tonë për interpelancë.